një lloj preludi për ato se çfarë do të ndodhë me pas 14 maj. Për arsye se figurat qendrore janë lart në fushatën lokale dhe pse këto zgjedhje kanë bënë me janë zgjedhjet e para mas bojkotimit të opozitës. Dhe jam habitur që fushatat u dhjeqen politikisht edhe pse zgjedhjet kanë bënë me realisht atë që quhet jetën e qytetarit për 4 vjet të ardhshme. Janë dy arsye pse po ndodh kjo. E para që e kemi një ballavaçim të ishave, po themi të liderëve të cilët në jetën politike janë gati që 30 vite. Dhe kjo është betejë e tyre për ta zhdukur njëri tjetrin nga hapësira politike në këto pak muaj ose vite që kanë mbetur. Dhe ta zhdukur? Po kjo betejë për ta zhdukur, për vështirë, po themi kështu, dhe më shumë është betejë e të kaluarës se betejë për zgjedhjet lokale. Nëse merrim me sloganin, nëse merrim me njerëzit, nëse merrim me diskursin, nëse merrim me atë që kërkojnë, dhe më thanë, beteja është çfarë do të ndodhë mas datës 14, dhe jo kush do fitoj të zgjedhjet lokale, për arsye se të zgjedhjet lokale fituesit dihet, edhe për faktin se për gjitha problemet që kanë ndodhur gjatë 2 viteve të fundit, gjatë vitit të fundit dhe gjatë 4 viteve në mungesë të opozitës në infrastrukturën politike dhe konjunkturale të bashkive. Po kur fituesi dihet, pse i doi Ramës Vula, 6 komisionerë nga 7 gjithsej, ose 6 gjysmë nga 7 gjithsej. Se kur thua fituesi dihet, është a thua se qytetarët kanë vendosur. Ndërkohë që kryeministri ka lënë me një gjysmë komisionerë nga 7 që kanë gjithë Shqipërinë opozitën, i ka marrë vullën, si që keni thënë dhe ju në të studio, që ose fituesi dihet, pse i duhet Ramës këtu? Po me që po më pyet direkt. Atëherë, unë bëdhëm që dy njerëzit kryesor, Berisha dhe Meta, janë aleatet kryesor të kësaj fushate të Edi Ramës. Kjo është qëndrimi imi gati që për një kohë. Dhe, të tjere...